amnistia është kthyer padyshim në një akt tërsisht jo transparent, në një akt ku secili në mënyrë të fshehtë dhe larg vëmendjes opinionit publik shton dhe heq sipas interesit të tij dhe gjithashtu ju e dini tashmë që ne premuaj që jemi në një aksion brenda kuvendit të Shqipërisë, të ky aksion do të vijoj. Në parim e kam thënë dhe përsëris, amnistia është një akt humanizmi i deputetëve të kuvendit të Shqipërisë, pra i kuvendit të Shqipërisë, do duhet që ndroj larg shernajave, po themi majorancë, opozitë, duke shprehur keqardhjen e thellë që gjykata kushtetuese nuk u ngrit në lartësinë e interesit publik. Mbi të gjitha për të kërkuar një opinion të pavarur të gjykatës europiane për drejtat e njeriut, dua ta konsideroj këtë si një akt të tradhtisë kombëtare. Mbushja e Shqipërisë me emigrant duke rrezikuar sigurinë publike, por gjithashtu duke e përfshirë Shqipërinë në hartën e vendeve që cënon liritë dhe drejtat kushtetuese të qytetarëve, qofshin këta të huaj apo shqiptar, vendimi 5-4 i gjykatës kushtetuese ishte një goditje në raport me respektin apo garancit që ky institucion do duhet të jap sa i takon respektimit të kushtetutës.